shumë e thjeshtë situata. Fundit Elban për të, për plasjen e re në që mund të ketë në parlament, kush dhe kujtar grupi, kush pajson për dën, çfarë ndodh? Unë mendoj se nuk do ketë asnjë lloj përplasje. Pasi Berisha ka dhënë sinjale qata që do të krijohet një grup i ri parlamentar. Çfarë nuk kupton kjo? Nuk kupton kjo që zoti Berisha, duke qenë që është një njerëz që e njeh mirë politikën, do të thotë de facto që ai dorëzohet dhe e ka kuptuar që e ka të humbur logën e Partisë Demokratike dhe marrjen e Partisë Demokratike. Por nuk është problemi këtu çfarë do të ndodhë mes zotit Basha dhe zotit Bardhi. Problemi është këtu se çfarë do të ndodhë mes zotit Meta, zotit Bardhi dhe zotit Berisha. Sepse nëse zoti Bardhi do të bëhet pjesë e grupit të Foltores, ekuilibrat nuk do të jenë më një lloj mes këtyre tre protagonistëve. Dhe ne kemi prej kohësh një heshtje të zotit Meta, i cili thjesht bën deklarata për sa u përket çështjeve kombëtare, por në kohët e fundit nuk ka bërë deklarata dhe pozicionime të natyrës politike. Dhe sipas disa analizëve, kjo heshtje e Metës është për të studiuar dhe është për të parë sepse po bën një sjellje të tillë. Meta është një pragmatist. Meta nuk mendoj që ka bashkëpunuar me Berishën përveç faktit që politika dhe ekuilibrat e pushtetit të bëjnë një gjë të tillë. Unë mendoj që Meta ka një ambicie të heshtur për qenë kryetari i opozitës shqiptare dhe ndoshta një tarme edhe me një parti demokratike ose një parti e përbashkët. Dhe unë mendoj që ardhja e zotit Bardhi do t'i japë shumë bezdi zotit Meta. Ka mund të ketë një rivalitet për postën e kryeministrit? Jo, rivalitet është fjalë e madhe, se s'mund të zbesoj se Bardhi mund të rivalitizoj Metën, por Meta nuk ka qef njerëz që japin bezdi, kanë përshtypjen unë, dhe mund të kemi surpriza në këtë legislaturë. Të presim të shohim, ju falenderoj shumë që ishit me ne. Shkajsi.